professore. Kuran? A je ti? Brigel, a dhe ty të pas kanë godit në koka? Jo, unë kam qeni goditur moti. Se po më pyt? Po të përse, e kuran a jeti. Po si jam e kuran a jeti, unë jam e kuran... Që shë po të më rëmbi emrin? A je i sigur që je mirë? Po mërë po mirë jam, ullo, mirë jam. Mirë jam, po ju të hujt, na keni trollavë, ma keni më shtjel, krejt ma keni më shtjel. Se më rëna të hujt, dash me dit, na të hujt bashkë jau kemi këfjell gjitha punët. Edhe, mos të ishim na, ju në vërtet nuk do të ishit heq. Po, ja që ashtu të është. Ja, na keni një mu, e na keni pa, e na keni këqyr, e na keni... bashkë. E vërtet është, e vërtet. E Kuran, ku është kjo Mimoza? Mimoza, Mimi! Këtë po e thretë se përbes pej mëngjesit se kum pa, Aha. Të lutem, a mi the një dy vo. Edhe një dy mi bëj me veti ti ma. Po, ja, me njëherë. Ose, e Kuran, a di shka, bëmi gjitha me veti, sepse s'kam edhe shumë kohë. Brigel, po i vendosi që të zjen, ha? Okej. Hej, a ka që shumë je i uritur që po i merë me vetja? Jo, Hansi po mpret, sepse është të punu me këta banorët aty ofër që jenë. Po punon? Po? Vesh një mësoft qysh me dhonë aplauz. O, lieme. Jo. Ai po bën kurse ndryshme e Kuran. Ja për shembull po i mëson qysh mu pastru, ose qysh me dasht njëri tjetrin, qysh mos me hangër njëri tjetrin, kështu me radhë. Mos me hangër? Po, ata aq primitiv janë, a? Po bre, edhe një mend, besom që nuk ishën dëgjuar kur për Gjermanet. Sa interesant. Po Brigil nuk kanë faj që s'kanë dëgju për Gjerman, se në këtë kohë nuk ka Gjerman. Qysh më nuk ka? E ne qka jemi? Ju jeni prej asaj kohë këtu që... Ju jeni prej asaj kohë... O, Brigel, ju jeni mbeturina Gjermanve. E Kuran, kur si kësha prit këtë fjallë për teje. Dëjnë Po, qka i thash, qka i thash? Qfar populli i dhëna, kur i thash, ju jeni mbetje të asaj kohë, do thotë keni mbet në këtë kohë prej asaj kohë, jeni mbeturina ky, të ketë shkup... Ja, kësi populli unë vërtet nuk është që kam pa në herë. Kërën e më në i kësh? Jo, valla, zoti ka një kërkush. Që kërkush, a? Allah, zoti ka një bash kërkush ish njeri gjallë. Bide pak, pasni të që shmish kërkush, a? Kërkush, nuk ka njeri gjallë në këtë kohë, kërkush. A një mëse për veti e kanë? Normal që e kanë për vetis, as një njeri se kinë këtë kohë. Mirë mëngjes! Gani, paska. Hej Kuran, tregëm kujticën mi pastroj robat, bre se... Ti si shef, me siguri e din. Shef? Për bezo t'i gani unë si këmë thonë kur gjokjo vetë po më thirë shef, zi qka ka. I ti, qika, fëll qka deshe ti thua shefit. Ja them vetë. Pa ti, fëll që mune për të gjej se unë jem vetë jo. O, shef, mos e le gjithë kanë mëranda se ta humbin krejt punën. Faleminderit, për nuk do t'alje. Nuk do t'alje se të ënë në tel me hi mas pori, do t'me post normal kom me jes me hi edhe individualës. A, më mëris të shkjo? Për besë këtë gjithë shka më në pas veç humor nuk ka. Oj zëj, falë që apët që deshe të thua shifit, he? Ja thash. Jo, vëlla, sen së më the, që të kesh në një vënaj s'kuq, sen së më the. Si? A nuk jeti shefi, a? Zot për bezo t'i gani unë i kom thonë që jam shef, po unë jam shef në kuzhinë. Tu, ma humbe gjithat ko. Trupi këft. Kani, zotri... Gane! Po përshkën me që më bëmëj? Që më bëmëj për në një të kësha? Jo, vetëm se, ju më pak ngani edhe unë pa ngaj. Ja, unë nuk thash, në shtatë ka thona i mëqmi, pa me nej, unë i mëqmi, së në për veti jë. Ju i moqmi?
Jo, ju nuk dukeni as pak I moqëm. Ja. Vetëm se ju më thatë ngani dhe unë ngajta, të vazhdoj pra. Ja. Në thashën e nga një kështë me ngojt, për thash, gani, emni jem është gani. Ju që ngeni gani ju, a? Be, që ti kështë sugërisht e në gjegunina? Jo, vetëm se më vjen mirë që unë njëftuam edhe do t'ishte edhe më mirë njëftohemi e ca më shumë. Një mëre pësë problem qika jem. Gjitha fjalë që ja tha Ganiut, mi ka thënë edhe mu të njëjtët para 5 minuta. Ganiun po e dojnë femrat, Ganiun po e dojnë femrat, atë as syt nuk e kanë lëshuar as njëherë. Aq më tepër, kur isha unë aty pari, gjithë më shikonin mua. Tash mihria, ma herët edhe këfolja e donë të Ganiun, unë s'di çfarë kohë është kjo, unë vërtet s'di çfarë kohë është kjo. Që thonë, kohë e budallëve, kohë e Ganiut. O s'ka lidhe se do të vi edhe koha ime. Na I herë do të vi. E shpresoj që Ganiut mos e marrë vesh se në këtë kohë e do në femrat, se për ndryshe në hangër dreqe do të metemi gjithmonë në këtë kohë. E për ju lus, mos I tregoni Ganiut për këtë gjë se do të mbesim këtu, a? Për ju lus, mos I tregoni asgjë. Pra, shkoj. Merni frymë thellë. Baje. Shoj frymë. Bravo. Hajde dhe një. Thellë. Shoj. Pse po na detyron këtë marrin frymë? Ne këtë gjë bëjmë vazhdimisht. Nuk e di. Pa tha që kanë dërguar këtu për na mësuar këtë. Kush e ka dërgu? Nuk e di. Pa tha që është Gjerman. Po, ku din more Gjerman? Ata ende nuk din as të flasin, e lërë më ta mësojnë dikë. Që edhe, po mos e kanë dërguar ata. Kush ata? Ata që ua dëgjojnë vetëm zërin. Po, çfarë more, shija ftyrën. Edhe profesia thot se I dërguari ka vetëm mustaqe. Po, çfarë more, ky pas ka mustaqe gjithka. Çka për zgërdhjesh aty, ha? Qapi dallëm? Hajde, tregoj mësuesi, tregoj shokëve që jeshim gjithë bashku. Ashtu pra, kastravec. Hajde, vazhdoj. Vazhdoj me shikimin dramatik. Shikojni këtë trupin këtu. 3, 4, tash. Qetso. Edhe herë. 3, 4. Hans, çka u bë, çfarë po shëni? Jo, po ushtojmë këtë ushtrimin shikimi dramatik. Po, bravo, po ky është ushtrim shumë I rëndësishëm. Bravo Hans, bravo. Am ke pru diçka më më shumë. Po ti thua një 2 vo. Ha prap veja. Se të kënaqsh. Faleminderit, po kam ngrënë shumë. Edhe shisa më është bërbarku. Amej se jetës nuk I di se që shka thona I mësmi. Për më në jo një mësmi. Më mirë është të rasash sepse se sa për të bredhësh rrugve e heshtër në vetëmi të hirë. Wow, fantazi. Sa bukur pas keni thënë. Mua. Që për bëndë? Më putha? Po, pse a gabova? Më falë. Jo në gabove, për të shush ma kujtëve naunën. Po, nuk përmenda non këtu. Për për të qysh ma kujtëve naunën se veç a jem ka puth. Një herë. Në fakt, 2 herë. 2 herë se këtire në dytë ka menu që jem vlave. Pse a kaq të mire keni vlauna? Kush? Jude? Jem çfarë, ajo ma po dollë thënë. Një vëlla se di. Një vëlla nuk e di se jo se di se kos se kom po. Ja, që mos mirë, për ty e kam edhe një desert, një moll.
rasës e të knaqë. Po, faleminderit, jesh një shumë romantik. Jem është e vërtit se edhe një me dhe romanat një kona të. Hej, tyja Gani ja po të pëlqena? Po. Kërën, qenë me të fjollë? Jo, Gani vetëm thashtë ta testoj ta shoh aty kur jam unë këtu pari, si po reagon. Ja, shi, ta provoj edhe një herë, ja. Vetë sa ma letësove edhe më shumë. Që të mbërë, që. Që shpejt pa shkrim dhëmbe nëmër 3. Po, shpirt, po, nuk e dija e ka në regullu. A përse, qena qështë, që ta shë regullujnë në që e Koran, që shka thërë mimozën e të mandrejtëve në E nuk Petras ish mimoza, se nuk është mimoza këto. A dritë që hivë, se sigurisht ka shku ma të honsin, a punë e kënej pele, ta shqyuri a për... Nuk ka problem, mos bëni punik. Ta shë pa kënë shkej vetë e ndrejtë që aty. Wow, sa gentil që je. Jem është e vërtit, jem pak genital. Nuk e dihet që ka ndodhë. Për që di, unë e veç për që e tonë ato për ma honë, për më dashërujnë. Po sigurisht, se nështë edhe heja e mire, ojri past, edhe kështu jem natural, pa na ndërhyrje, pa koncentrat, për këm nevoj hishtë koncentruhem vetë për më dujnë. E pa shumë jem jaftë. Nështë që tash në qitë kënë që për vjen, jashtë të jatilit edhe njëllë, se ka njës me posë ko gjapunë. Ling, ho. Qa për të qaj edhe? Gani përbesje boj dashtëm, po. Ju më gjithë mënë këm qeni dashtëm, se? Ja, po jo kur gjë, veç kështu po pes këtë. Më falemni se bote se për të harrej? Mihirije. Aha, a je mihje si përfaqësore apo nëntoksore? Unë të kolli dotën. Jo, mo se zbën me kollë, se tani kollët të tili. Dotën, dotën. As dotën, as mosën nuk bën ma kollët të tili. A i Gani, qëka është që ke zhurëm? Ju keni një mesazh të ri. Nejse, Shka ti, se pe di pa shka ke orte, fërt mirë pe di. Pase nuk është zërë me dit, Gani, po du me hongër. Kënë me hongër. Me hongër, kështu me hongër pën, a me rinë s'ku se me ma morë. Jo, nuk e kam njetë me marrë vesh nëse ke insiston vetë. Mihje. A peshe se ti për te me... Qu, miri, qu për shkojnë në dhëme numër 3. Qu. Hëtë. Gani, Qa për den? që duna na i sen bëst, fishklon me dhe më se ki. Këtu janë, për gjithë. Gjena kombinit, që se ta shë kam me hri, sa. Që duna, dishka veç fishklon. Hajtë, dhe me hri, bre. Urdo, Gani. Qa? Pa të thash që duna na i sen bëst fishklon, të fishklon. Nuk festlëva me që, nuk festlëva me hrim. Hajtë shkën. Që duna na i sen bëst fishklon. Hajtë. Hajtë me stanin. Ko mi hrim. Urdo, Gani, këtu Qa janë. pa të bre? Qa ki? Thash nëse duna dishka veç fishklon. Je hec kërë që në kam vinë, se në me hrim festlëva që thëmën e mirë. Hajtë shkë, hajtë. Që, me hrim. Më zët një shpi budal. Të këshirja ka naj lajma naj. A kam diçka këtu, ha? Po, love. E çka të bëjmë tash, duhet ta pastrojmë, love? Po filloj me lajmet. Po lajmë, po me çka ta lajmë, love? Lajmet, love. Po kuptoj, po kjo të, çka është, si ta lajmë me të, çka është të? Love, lajmet. News, ladies and gentlemen, good evening. Okej. Atëherë, po filloj me lajmet. Sot vendin ton do ta vizitoj një delegacion të cilin do ta pres dhe do ta takoj... Do ta takoj... Kush mund ta takoj, love? Love, këta s'ka kusht i pret, nuk ka institucione. S'ka institucione. Qka të bëj? Love, mos është mirë të dalim ne t'i presim. Unë e ti presim, ide fenomenale, love. Do dalim ne t'i presim, edhe do t'a vërtetojmë edhe një herë traditën shekullore të bujarisë dhe mikpritjes shqiptare. Love, ne jemi së pari njerëz, pastaj vjen ajo se çka jemi. Habita, më falë. Mirë. Për një tolerancë dhe bashkëjetesë demokrat. Çka e këtë fjallë, love? Ku ka po dalin? Nuk po kuptoj, Love. Love,
Po më duket se ka marrë tronditje të rënda nga ato goditjet. Love, shkreta, love, po shkojmë. E, atë shkojmë. Po shkojmë. E ti presim atë. Edhe pastaj ne të ngjirin. Si kemi, du t'i mësojmë ata si të vetëm ndrohen. Po si jo. As po ti nuk di karate. Aha, nuk din, karate nuk din dhe nuk di, po qka? Pani pro, si do t'i mësosh të mbrohen, hajt. Dëgjëm, do t'ju thëmë, në rast të rreziqeve të mëdha, kur dikush u vjen për para, ju ikni, shpejt, ikni për jetë. Një pa ata kërku në din me voma misë të ti. A e ki po, veç a e ki po sa të shpejt që je. O po, bërë po, ata nuk e din që e din këtë punë, edhe pastaj o burë, duhet të arsyetojmë prezencën tonë këto, misionin tonë, pëse kemi ardhur, prezencët e ka një. Ju keni një mesazh të ri. E kështu. Që është bëqë kjo zhurmë? Ku di me siguria Koroni e ka lënë këtë makinë e larje se edhe aty hapë. Ma qka? Ju keni një mesazh të ri. Për zotin ke drejt, ju që ka diçka të jetën? Hej, qenë ka një mesazh në TV. Të vë, mesazh? Po, Si është e mundu mëre? Ue. aha, More mos në ka dërgu diçka piteri. hec pe hape. Mos është ndonjë pejtakeve ti pa lidhje. E me se të lesesh me i kaj pak si... Po, jo, mos është diçka me ransi për jasoj kohë, mos më në atrasin. Shu të shu. Po që mos për to. Unë Mimoza, duke qenë e shpërfillur, e ignoruar dhe e pashikuar, kur tani po e shoh se ju po ziheni pas këforës dhe pas asaj mihrijes, hani për kanse. Kam vendosur ta pyes vetën si në vëjim. 2 pika. Atëherë, Mimoza, na trego ku po mbetesh ti? Unë po këtu në hotel. Jo, mendova, në fakt, po mendoj, ku është individenca jote? Edhe, apo të shikon do kush? Po, shikuesit. Edhe Herkurani më ka shikuar, gati njëherë. Mirë, po, je e knaqur me pozitën? Me cilën pozitë? Sepse mua më pëlqen ajo pozita, e din që është... Por... Jo, Mimoza, unë nuk mendova për asi pozita, por mendova pozitën tënde sociale. Aha! Ajo, valla, as pak. E, qëfar do të bësh pra? Unë do të shkoj dhe do të kërkoj fatin tim ndërkombëtar. Dhe me këtë rast, unë do të ngris çështjen e këmbës, falni, çështjen kombëtare në skenën ndërkombëtare. Pra, unë po shkoj të kërkoj një dajën. Mimoz. A përshe, nuk mund të alesh as 1 minutë se me njerë, një daja. Për e gjithë sikur të isha daj. Edhe vërtet nuk ka faj, Hans. Se kohëve të fundit ka qenë vërtet shumë e injorume. Po për e gjithë që ja ku faj, unë se kom e njërua, da unë e vetëm kom punu me këta këtu, të njerëzit veri, dhe Mre, kanë që nëjtë se vindzimje, sa? Jo, nuk i di pse që ka ndodhë. Që ke shumë me pa penin që gjurë. A jo, bre, zoti ka një hanë si po qonë. Qonë? Se mre? Shuj. Qëtë. Për dhe më njësë më dhejës, për qëtë shuj. Hanë bre, qëtë si, shuj me gënin, shuj. Shuj bre, hanë bre, shuj me temë. Se më e mbudalla.
Jöta, innan se kom på min i film, sa het që së naqen të kojt shlap, shpulla kryke. Po, Magnus jena në film edhe s'po funksionon që she. Për të be, rrëve që në një serial. Ej, manjak! Manjak! Unë që ti mos ma pro! A peshe që kujti punë. Budala, a je normal, po më dhem. Qaki, behan, qaki, që po qonë? Mimoza, një doja. Gjë që pëthet bre? Po thot që me Moza la një mesazh dhe ka thënë që kohët fundi po njihet shumë i njohur dhe shumë e shpërfillur dhe kështu që ka vendos që të kthehet te një daja. Ti do të bëgë ka të doja? Qka pëthet? Po, E të një me peshka shkua? Pipës! A beshe. Me pse mre përkoj, për me tashe këmi herin? Këme ki gane? Po pëthet ti, qka? Jo veç këne ki. Mi herin e këme jem, ja qaki më shpët dhe me ma morti, për. Ani hajtë se në ta marsha, ma mirë ma bëf. more zot që kur nuk në mdo gazepi. Edhe në mu po funksionoj ka? A birë, e për. Mirë shumë. Lumë i gjatë në Egjipt. Qka the ushe? Nësë shkronja. Aha, me 3 shkronja. Ja s'po di. S-P-O-D. Kal shale. Sa, ka shalë tasha? Që kanë shkruar, kal shale, ku ka shale tasha s'ka bicikëll dhe lesh. O, gjithkush po formon fjallë kryqe okshin, gjithkush, ma zve. Po, bre, interesant. Mos është bre... Ja, s'po di. P-O-D. Që, përfundoj komplet fjallë kryqe okshin, ja shehe. Po, bre, interesant, që s'po di. Po duket që këta kanë gjuhë shumë dvobekte, kanë gjuhën me shumë pak fjallë, kanë fjallorin e varfër shumë, që në të ke fjallorin me s'podi. Interesant, ha? Qka jeni ullë kështu? Hajde, punoni diçka. O, gane, kepi hormonet femrava? Jo, unë jam Miria. E pse po sillesh si ganiu po bën stila, që ki? Ishpa, falë. Mirije, po ti harrove ato fjallë që i thojshë ma herët për mu që je djallor simpatik, që zemra yte rrahte vetëm për mua. E po, gjërat kanë ndryshu me ko, nuk jemi mo. Mirije, të lutëm, të kesh pak respekt më shumë për emocionet e mija. Tash jam me shefin, që i bie jam shefica edhe nuk kam ko për emocione, po hajde, qohu, luani kom. Pilujmë, s'kem shka bojmë, që... Ngam ti, Mihri e moj motër, unë jam mjeshtër. Unë marë porosi, hajde në gjithë marë rrymën, televizorin, ajo kjo. Unë nuk marë urdhna, Mihri, urdhna të në si i marë prej vetës. Qysh mëri ti ashtë të bëflet me të dashërën time? Dhe një në pata në kuptimin e mirë të fjallës në... O, të mire, paski. Ti hajgore për bëmënia? Pa për dhe me flejt në fusha, qka? Jo, ganit. Atëher? Atëhera ditë që bjen, kjo puni bjen nuk shenë, që se dhe dhëm të thej që punon a i sen, po që në vend, që unë dash me fjetë në hotel, po jeca. Do më thonë, atë po e shine që urnat i marrë veç për vetës, ka loshit mirë, e kura kështë e filë. Ti, shko themi dy vo. Qysh? Shko themi dy vo. Po, që me një herë, ja, që, po. Mihri,
Për m'pilqen. Për m'pilqen se paske afinitet edhe konsensus për më konë shefic. Kam. Ua, çfarë shpellë. Kur nuk kam parë diçka të tillë. Vërtet që nga hynore. Po duket me të vërtet që ky është i dërguari. Hej, a ma qërë me të banimin, a? Ku jeni t'jem? A e një mija? O ljudi, hajde, ratoni, o ljudi. Sa shpellë të mirë që paske. Po, e mirë është, e mirë. Po duket se i hotel, ama me 2 yje. Qyshu e ati një shka është hoteli, a? Po, mre. A, me siguri Brigjedia o kam su. Kush? Nese, mirë se erdhët. Hans, e kemi bërë një portret tëndin, edhe erdhëm ta sjellim. Mua? U faleminderit shumë. Po një skulptur. Wow, skulptur mu? Ja urdhëro, o i dërguari i bes. S'po përngjan shumë is nejse me që dharë faleminderit. Se nuk të përngjan, po gjithë mshatin ton thonë se kjo është kopja juaj. Prandaj e kemi titulluar Hansin Fran. Që, pas keni ditë vini, a? E pse vre po që ditën e? Por ne jemi komshin të parë, edhe e njohim fshatin për menç. Edhe rrethinën. Ue, sa mire pas keni ba Hansen. Komare Hansi kjo ma shumë po duke si UFO unë e ma i bukur shirë. Ja, si UFO, ma shumë si ti, që këshire njëjtë si ti. Po ja, ma qëfar. Për mirë, njën kërishë që është... pas mi mësafer, të ja... A jev ka ndonë me në kërtjilësat? E Koran! Ko bre? Mi mëz! Ani me je ka shku be i shkëft. Rëni që të sa që, unë shka jav jep qilësat jav bi. Pas kanë bë kukla me Hansina? Po qëfar Hansi o gani? Po, kejt, jetë si Hansi. A i brigje, o ti gani, më sullon se këta janë vetëm këtu fqin këtu afër nga ky fshati, edhe unë e po ju nimojt që civilizohen edhe kështu të ke fundu, kjo është edhe misioni im gani, t'ju nimoj njerëzve. Misioni jëtë është pas me mi qitë porët edhe me më pagu dhe me... Ani, Dani. Hans, e kështu është kë. Kodi. Që djemë qilë sat, hojtë qëto, jetë qëto, mërë qëto. Jepja të këtina, jepja të qëto, e mërë të qëto. Jepja qashta. Hoj, Qka janë këto, qka në duhen këto? O gani, po të thashë edhe ma herë bre, këta jo nga ky fshati këtu në veri, edhe kanë arë vetëm të vizitojnë. Për dhe një dhe bërmire, këta duhet me dollë ka pak me bëfar rënë trip, që është për... Që është nga veri ju fshatit, nga veri ju këtë... Po dhe nga veri ju? Qka u bozë të gani, qka ndodhe? Qishme, që bë për këta pas kanë me na okupu. Po, qëfar të okupu mi, a gani, po këta frim s'po ditë marrën e djemë të okupojnë dikën. Ta përdi, për që ta... Haj, presët për që kurs në vdo ka zipi. Mëlla jesët, i ki se qem disponim për zuma, e ka tje. O zoti gani, ndëgjën, këta janë shumë civilizum. Mile, ma di unë ka menduar që të dytë t'i angazhojmë këtu në këtë firmen tonë. Si punëtor mi angazhu. Më s'gabë? Pse? Më s'gabë se të njëm lypin hise. Po jo, bre, gani shumë je panikusa, vek. Për një gjë për hitë... Hajt, i di kuqi. Hajt, vani, hajt. Qka po thot? O djem, shkoni njerë ju pastaj vijun të ju, edhe ti gani po mos harroni si ju du t'jetoni së bashku, në paqe dhe tolerancë. Për që... Shumë më se të se dënë qka janë këta. Hajde, hajde, mama, tata, kuqi, hajde, vani, hajde më, që. Në regull, Jans. Edhe djem falenderit shumë për këtë skulpturën. Shumë falenderit. Kuku zamalo da nas provali. Hvala Hansu, što naše spasio. Ling. Në land. Pse me këta po dollë pas kam bukë se fa kukla me ty? Gane, e po, sepse unë për ju njëmoj këtyre, edhe
këta po mendojnë që unë jam hyni. Që për mendojnë që je? Hyni, Gani, hyni. Që është ata? Gani, këta po mendojnë që unë jam zot. Ti për... Po këta ka kanë pëtall krejt? Se të me me përshije që jenë pa civilizum. Njëron ta. Po edhe këta kanë zakon që hyniut ose perëndis për shembull t'ja mbarojnë edhe një statuj. Që për bjenë me përëndu, kështë me përëndua? O jo, Bergani, të qëm, këta po mendojnë që unë jam prisi tyre, apo këtojnë, lideri. Ti lider? Se me ti ma shumë lilëp. Jo, Bergani, lideri bjen... Shef. Une jam shefi, apo kupton? Ti shef, në më jem shefi? Zotë Gani, se kjo për imëson ata, për që ata është shefi tyne. Ja, për në jem shef, kështë shefi këtë? O, Gani, po, ti je shefi këtë, e unë jam shefi aty. Pa? Pa. Që ti porët për përdhëm edhe të pigatinit. O, Zotë Gani, Zotë Gani, dëgjëm, ti je shefi edhe këtu edhe atje. Po jo, më që so është, o, shef Po do me flajt jashtë të qka. Gani, ti je shefi këtu, e atje, je shefi ti. Në pro jem shefi. Kur së jam u knaq, heq, kur? Direktor, ti, në jem shefi. Që po bërë?